Teksa përgjatë sejmës në Parlament po votoheshin njësër projektligjësh të rëndësishme për faljet, shefi qeverisë Berisha nuk ka haruar as kësaj herë të sulmoi rivalet e tij politik. Pasi është ndalur gjatë duke folur specifikisht për heqjen e tarifave për mallrat industrial, zoti Berisha sulmoi sërish opozitën për bllokimin e reformave dhe ironizoi veshjet e shtrenjta të liderit opozitar Rama. Nuk ushtruat dot në amnisti për shkak të një qëndrimi konstant politik drejtuesve të aktual të opozitës shqiptare të cilët besoj se jo votimi qoftë dhe në interesin më jetik të qytetarëve që përfaqësoj, por bllokimi dhe vetëm bllokimi, duke besuar verbrisht se në këtë mënyrë i afrohen më shpejt karrigeve të amshuara, i kushtojnë çdo njeriu, natyrisht secili i blen ato sipas mundësisë, por mirë është që secili ti blej me çmimet më të arsyeshme të mundshme. Ka dhe nga ata që sjellin brionin me jet special, por ata janë egzotik, ata janë egzotik. Shqiptari i zakonshëm vishet mirë, thjesht, dhe ëndrat me brionin dhe kostume $20,000 u mbeten vetëm atyre që pasurohen duke thjetur. Është ajo kategori njerëzish që s'bëjnë asgjë, por kontot bankare aty ku janë u fryhen çdo nat. Zoti Berisha premtoi gjatë fjalës së tij rritje të pandërprer pagash dhe pensionesh dhe tha se Shqipëria bën pjesë në kategorinë e vendeve me të ardhurat të mesme të larta. Qeveria vendosi dje të rris rrogën minimale në $220. Ne kemi dhe do të kemi për parësi madhore rritjen e rrogave në këtë vend. Ne do bëjmë gjithë çka për një rritje të pandërprerë të rrogave dhe pensioneve të shqiptarëve. Shqipëria është një vend me të ardhurat të mesme të larta. Nuk është më një vend me të ardhurat të ulta, as shumë të ulta, as dhe të mesme. Sipas kryeministrit, nga falja përfituan 260,000 familje shqiptare. Nisma e qeverisë fillimisht konsistonte në amnistin fiskale, por duke qenë se miratimi i këtij drafti kërkonte shumicë të cilësuar votash, Parlamenti arriti të miratonte vetëm anëtarët e majorancës faljen fiskale. Opozita e kundërshtoi nismën e amnistisë duke e cilësuar atë si truk para zgjedhjeve vendore të 8 majit.